Gentian Zenelaj i tregon dramën në familjen e tij. Në naime ka humbur një fëmi kur ishte 17 vjeqe. Aktori i njërë dhe shumë i dashur për publikun në gentian Zenelaj ka që njëftuar së fundmi një një emision, ku të regoj shumë gjërat të patëta në më parë për jetën dhe familjen e tijë. Genti i emocionoj të gjithë me dedikimin prekës në dajta amës. A i rëfehu se kishte lindur pas një tragedie ku prindrit e ti kishin humër një fëmi më parë. Por, këto së prova që i bën njërzit më të fort, kështu kishen ndodhur edhe me nërën e ti. Jam djali i madhë. Ata kanë humër një fëmi për para me e dhe unë isha djali që erdi pas një humbje e shumë të madhe. Mamaja ime ishte shumë ere, vetëm 17 vjeqe, dhe humbja e një fëmije në një moshtë të tjil ishte shumë e dhimshme. Ardja ime ka qenë një gëzimi madhe, ka qenë një forcë shumë e madhe për të, sepse ishte ende shumë e re. Dhe ma ka thënë një herë që ngëje shanatën dhe shikoja, të numëroja frume marjet dhe unë për dreq kam qenë fëmi shumë i lvizur. Pra, duhet të kishtë lindur vëllajim e rjoni për parameje, sepse ndryshe nga unë, a i ka qenë shumë i qetë e gjeja aty ku e lije, edhe pas 4 orësh, shumë shumë i urtë, nërsa unë sëria do të në një vend. Të kam lodhur, e di që të kam lodhur, por ti e di se sa shumë të dua sot dhe sa të të dua gjithmonë. Je një nga motivet e mija në jetë, je një femër shumë e fortë, femër që jeta të ka përplasur me vështirësi shumë të më dha. Por tani, që pak nga pak vitet tua po ndjehen, do jem unë aty Kështu që gjithmonë do të dua shumë të kam zemër, ishin fjalët e Gentit për të ëmën që përlotën gjithë pranishmit në studio.